Lulishtja e lagjes Xhabi është pasuruar me një kënd të ri lojrash për fëmijët, rezultat i bashkëpunimit mes Bashkisë Shkodër dhe Shkollës së Mesme Profesionale Kol Margjini. Faleminderit shumë, Bashkia Shkodër, që i keni vu tani ta lojra. Po, na pëlqen shumë, sepse ne jena duke u kënaqur shumë dhe ne s'kena pas ku me lujt. Unë falenderoj shumë Bashkinë Shkodër për këto lojra. Tani argëtohemi më shumë se që jemi argëtuar me parë. Mu më pëlqejnë shumë këto lojra. Ma shumë më pëlqen kjo lojra me lojtar. Lodrat janë realizuar nga 20 nxënës të drejtimit të përpunimit të drurit, nën drejtimin e instruktorit Çes Krakaj dhe me mbështetjen e drejtoreshës së shkollës, Albana Lleshaj. Bashkia Shkodër kontribuoi me materialet dhe me punonjësit që u kujdesën për vendosjen e tyre në terren. Sot kemi kënaqësinë të prezantojmë një projekt risi për fëmijët e qytetit të Shkodrës. Një bashkëpunim mes Bashkisë Shkodër dhe Shkollës Pyjore Kol Margjini, i cili sjell disa kënde lojrash druri për fëmijët e qytetit në hapësirat e lulishteve, pranë pallateve dhe pranë hapësirave. Ky bashkëpunim mes institucionesh tregon jo vetëm profesionalizmin e nxënësve dhe mësuesve të shkollës, por edhe rëndësinë që ka arsimi profesional në zhvillimin e komunitetit tonë. Ky është një projekt i cili ne si shkollë na bën krenar, pasi të gjitha këto objekte janë krijuar nga nxënësit e shkollës pyjore gjatë praktikave profesionale. Kjo është një dëshmi e qartë që arsimi profesional pregatit profesionist, profesionist të cilët japin një kontribut kaq të madh për komunitetin. Kur institucionet bashkëpunojnë me njëri tjetrin, realizohen gjëra shumë të bukura, siç realizuam sot këtë kënd lojrash. Uroj që fëmijët ta gëzojnë dhe ta shijojnë sa më shumë. Ky investim u krijon fëmijëve një hapësirë të re, të sigurt dhe argëtuese, ndërsa njëkohësisht promovon angazhimin e të rinjve në jetën komunitare dhe kujdesin e përbashkët për hapësirat publike.